Уважаемые дамы и господа, мы начинаем Zonja 3-ja pofilojuma konferencan për shtypë ministrit të punëve të jashtme të Rusisë dhe Shqipërisë. Të ndëruar zonja dhe zotërinja, kemi pasur bisedime mjaft konsiderueshme me kryeministrin dhe ministrin e punëve të jashtme dhe Evropës, Shqipëri, zotin Edi Rama, i cili viziton Rusinë në cilësinë e tij si kryetari i Radës OSBE-s. Diskutuam situatën në Evropë në kontekstin e objektivave që organizata për bashkëpunimin e sigurisë në Evropë ka dhe bashkëndajnë këndështrimin se ose veja mund të duhet të luaj një rol më të rëndësishëm për zgjidhjen e çështjeve më të rëndësishme ndërkombëtare. Organizata ka instrumentet e nevojshme, por ajo çfarë mungon është vullneti politik i shteteve anëtare dhe ndajmë këndvështrimin që duhet përforcuar siguria për bashkët e kontinentit. Natyrisht duhet të zhvillojmë një dialog të barabartë dhe të përpiqemi të konsiderojmë interesat të njëri tjetrit për promovojmë natyrisht një agjendë pozitive të përbashkët dhe kjo do të na lejojë që të rivendosim besimin midis shteteve pjesëmarrëse që është e jetë nevojshme. Në fakt, kryesia aktuale ka përgjegjësi shumë të madhe dhe ndjem në dialogun me miq shqiptar që ato po përpiqen të përmbushin funksionin e ndërmjetësit të ndershëm dhe të përmbahen qasjes asnjëanse dhe konsensuale që përbashkon shtetet anëtare dhe që të mos priren nga konfrontimi. Natyrisht që folëm për aktivitetet OSBE-s në tri dimensionet që është çështjet humanitare, ato të sigurisë dhe të gjitha zhvillimet e ndryshme dhe konfirmojmë angazhimin e Rusisë për të nxitur bashkëpunimin në luftën kundër terrorizmit, trafikut të drogës, kërcënimeve që janë në sferën e teknologjisë informacionit dhe komunikimit, gjithashtu në fushën e krimit organizuar dhe trafikimit qenieve njerëzore. OSBE-ja mund të bëjë më shumë për të përputhur hapësirat e integrimit, sidomos në pakicat etnike, për të luftuar gjithashtu edhe kundër antisemitizmit, kristianofobisë dhe islamofobisë, gjithashtu edhe në përvjetorin e përfundimit luftës dytë botërore. Në fakt, është shumë e rëndësishme që të pajtojmë për ndarjet apo dallimet politike dhe të japim fund përpjekjeve për të nxitur neonazismin në Evropë. Besoj që është interesin ton të përbashkët që ne të kërkojmë që të ketë një qëndrim të tillë pra në OSBE. Ne shohim situatën në Ukrainë në mënyrë të detajuar dhe Shqipëria e shikon si përparësinë e saj zbatimin e paketës e marrëveshjeve të Minsku dhe ne mbështesim një qasje të tillë. Do të vijojmë që të përdorim grupin e kontaktit dhe misionin e posaçëm të monitorimit në Ukrainë për të promovuar këto gjëra dhe gjithashtu edhe misionin e posaçëm të monitorimit është ai pra që do të na japë një grup të dhënash për viktimat dhe për zonat e dëmtuara gjithashtu të sigurën e dëmtuar gjatë konfliktit, natyrisht manifestimin e neonazismin, xenofobisë dhe racizmin. Pra kjo është pjesë e mos misionit posaçëm të monitorimit në Ukrainë që të punojë jo vetëm në Donbas, por edhe në zonat e tjera të Ukrainës. Gjithashtu kemi diskutuar edhe me një sër organizimesh, gjithashtu edhe me Ballkanin Perëndimor, rolin që organizata luan në zgjidhjen e konflikteve në OSBE, përfshi dhe në Ballkan dhe sidomos në Kosovë, ne folëm me holësi për këtë gjë. Ne kemi për qëllim të nxitim dialogun që do të ndihmojë Beogradin dhe Prishtinën për të arritur një marrëveshje mbështetur në parimet e rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ne do donim që çështja e Kosovës të zgjidhet dhe duhet të zgjidhet në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe me miratimin e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Palët e interesuara duhet të gjejnë një marrëveshje dhe ne besojmë
Se një faktor kyç për të ecur përpara është zbatimi i vendimit të krijimit të bashkive serbe. Kemi gjithashtu edhe një angazhim dy palësh, praktikë angazhime dy palëshe, bashkë kryetarët e Komisionit për Tregtinë dhe Ekonominë dhe Bashkëpunim Shkencor Ndërqeveritar me Ministrinë e Qeverisë së Shqipërisë janë takuar në prill në Moskë dhe natyrisht ka hapësirë për bashkëpunim në sferën e tregtisë dhe ekonomisë, por është një farë mësoj e kufizuar për shkak të mbështetjes së regjimit të sanksioneve të Bashkimit Evropian nga ana e Shqipërisë. Ne do të vazhdojmë të zhvillojmë gjithashtu lidhjet kulturore dhe humanitare, njerëzore, për shembull gjithashtu edhe studentët shqiptarë që janë interesuar të studojnë në Rusi, jemi të interesuar të rritim kuotën për studimin nga ana e tyre falas. Kemi për qëllim të bashkëpunojmë me Shqipërinë për atë çfarë fala shqiptare natyrisht ka qenë angazhuar dhe gatshme për bashkëpunuar. Tashmë do t'ja jap fjalën homologut shqiptar. I nderuar Ministri Lavrov, zonja dhe zotrinj, më lini që së pari të shpreh mirënjohjen për mikpritjen e ngrohtë e sigurisht edhe për diskutimet e sinqerta e produktive që sapo zhvilluam. Më lini t'ju them që është kaq kënaqësi që flas me një enciklopedi të gjallë të punëve të jashtme të Rusisë. Jo e lehtë që ti kalojmë të gjithë kapitujt, por një lexim i jashtëzakonshëm. Faleminderit ministër për këtë. Më lini të theksoj me njëherë që si kryetar i radhës i OSBE-s, unë jam i vetëdijshëm për nevojën për të qenë një ndërmjetës i ndershëm. Dhe ashtu siç ministri Lavrov theksoi, siç edhe ne të Shqipërisë dinim, qysh prej ditës së parë, jam këtu plotësisht në frymën e dialogut dhe të bashkëpunimit të mundshëm. E në këtë frymë, ne trajtuam së bashku me ministrin në njësër çështjesh kryesore në agendën e OSBE-s, të cilat ndikojnë në sigurinë e rajonit tonë. Natyrisht është më e lehtë ta thuash se ta bësh kur i kalon të gjitha çështjet e isheh ato. Është e lehtë të thuash që na duhet një bashkëpunim i sinqert midis palëve dhe qeverive të përfshira, sidomos në konflikte, por natyrisht nuk është kaq e lehtë ta shohësh të realizohet në një mënyrë të qëndrueshme. Sidoqoftë, na duhet përpjekje e besueshme për t'ju përmbajtur e përcpatuar angazhimet tona ndërkombëtare. E si kryesisht shqiptare, ne kemi vendosur në themel të misionit tonë për 2020-ën nevojën për të bërë një dallim në teren për njerëzit. Pasi ndërkohë që formatet, marrëveshjet, formulat janë të pranishme për të diskutuar e për të zbatuar, njerëzit ju duhet të jetojnë. Ju duhet të jetojnë ditë pas dite, ju duhet të kalojnë natë pas natë, edhe ajo çfarë kam parë me sytë e mi në zonën e konfliktit të Stanska-Luhanskas ishte
asgjë më pak se sa ndjesia sikur ishe në setin e një filmi të madh hollywoodian për apokalipsin. Kriza në Ukrainë përreth saj, ashtu si që shohim ne, është sfida më e ngushtë e sigurisë në Evropë. Dhe zgjidhja e kësaj krize natyrisht është përparësi kryesore kryesisë sonë. E jo më pak është e stabilizimi i situatës së sigurisë së personave që jetojnë në zonat e konfliktit. Vizita ime në Ukrainë në fillim të këtij viti dëshmon rëndësinë që i kushtojmë kësaj çështjeje. Ne do të mbështesim të gjitha përpjekjet për të gjetur mënyrën për të ecur drejt zgjidhjes paqësore. Më lini sidoqoftë të them se kemi parë disa përparime. Jo gjithçka është e zymt. Ka disa gjëra të mira. Natyrisht mund të duken të vogla, por janë të mëdha për jetët e kaq shumë njerëzve, të mira, civilve, të cilve u duhet të përballen me jetesën në cilën shkojnë nga njëra anë në tjetrën të zonës së mos angazhimit. Më lini po kështu të them, shumë drejt për drejt, e ta përsëris, se mbështesim plotësisht marrëveshjet e Minskut dhe besojmë se zbatimi i marrëveshjes së Minskut pa por apo po është thelbësor për të ecur përpara. Gjithashtu, mirëpresim përfundimet e samitit të Parisit, e presim me padurim hapat më tejshëm, konkret pra që në një samit tjetër në pranverë, për të ruajtur të ritëm të krijuar. Me gjitha të për momentin, nuk mund të mos bie dakord me paktin që presim përpjekje serioze dhe zbatim real të asaj për cilët është rënë dakord tashmë në samit. Një armbushimi plot dhe i qëndrueshëm është thelbësor. Misioni posaçëm monitorues i OSBE-s duhet që të ketë akses të sigurt, të siguruar dhe të papenguar për të zbatuar plotësisht mandatin e vet. Dhe po kështu, misionit i duhet dhënë mbështetja e burimet e nevojshme, për cilat ka nevojë. Rusia është një pjesëmarrës kyç në formatet negociuese në zonën e OSBE-s. Pra në zonat e konfliktit. Unë besoj që ajo mund të përdorë ndikimin e saj për të na çuar më pranë paqes. Dhe sigurisht, shpresoj fort që do ta bëj këtë. Nuk mundem përveç se të vlerësoj përpjekjet e Rusisë në bashkëkryesimin e grupit të Minskut dhe mbështetjen për zgjidhje paqësore të konfliktit të Nagorno-Karabakut, e po kështu dhe angazhimin e Rusisë në procesin e Transnistrisë. Është jetike për Moskën që të ruajë mbështetjen e saj konstruktive e angazhimin në diskutimet ndërkombëtare të Gjenevës. Kështu që, pas të gjitha këtyre që thash, dua ta përmbyll me hyrjen ndoshta të gjatë timen, duke thënë se është shumë i qartë se cili është pozicioni ynë si Shqipëri, si kryeministër, ne jemi antar krenar të NATO-s, dhe një aliat krenar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, dhe ne qëndrojmë plotësisht në përputhje me miqtë tanë të mëdhenj kur bëhet fjalë për çështje që ministri përmendi si sanksionet. Por, në të njëjtën kohë, dua të them se është shumë e qartë për ne. Si kryesi
e ne jemi përpjekur e do të përpiqemi deri në fund ta bëjmë këtë që të mos jemi të përfshirë drejt për drejt me çështjen e Kosovës sepse në këtë pikë domethënë nuk do të kemi asnjë ndikim. Por siç e përmendi ministri, dua ta theksoj që pozita e qeverisë shqiptare dhe imja është shumë e qartë. Sa më shpejt Serbia të njohë Kosovën, aq më mirë do të jetë për të gjithë dhe sigurisht për vetë Serbinë. This is all and again catch Kisha dhe sërish me kënaqësinë që të dëgjoj ndërhyrjen kundërshtuese të ministrit, që do të vijë sigurisht. E falenderoj sërish dhe falenderoj të gjithë homologët e palën ruse për mikpritjen mjaft të mirë dhe më duhet ta përsëris edhe një herë që më vjen kaq mirë të shoh këtë qytet kaq të bukur. Të nderuar koleg, ju lutem bjoni të lirë që të bëni pyetjet. Faleminderit shumë. Pyetja e parë për zotin Lavror. Sot kishim takimin e grupit kontaktit për Ukrainë, ndërkohë që dje ministri jashtëm pristajik i Ukrainës tha se marrëveshja e Minskut duhet që të rishikohet për shkak të faktit se është e pamundur që të zbatohet siç është aktualisht. Cili është qëndrimi i Rusisë për këtë deklaratë? Pra, çfarë do të bëjmë? Do të rishikohet kjo marrëveshje? Ministri Priska tha që për një muaj do të ketë takim të formatit të Normandisë. Është kështu? Mund ta konfirmoni këtë? Dhe pyetja për zotin Rama. A Shqipëria si kryesuese e OSBE-s do të çoj përpara nismën lidhur me vendodhjen e Donbasit në kuadër të stabilizimit të konfliktit? Shqipëria është tashmë kryetare OSBE-s, a do të çoni përpara nisma për Ukrainën në kënd vështrimin e përvojës e stabilizimit të konflikteve në rajonin e Ballkanit? Sa i takon pyetjes së parë që mu drejtua mua, nuk është hera e parë që zoti Pristajka dhe antarë të tjerë të udhëheqjes ukrainase deklarojnë se është e nevojshme që marrëveshjet e Minskut të rishikohen. Nuk është asgjëre. Qeveria ukrainase për një kohë të gjatë ka bërë një gjë të tillë që nga kohët e Poroshenkos dhe kanë kërkuar që marrëveshja të rikonsiderohet, por nuk kanë bërë asgjë për të respektuar detyrimet. Kanë shtrembruar frymën dhe kuptimin e marrëveshjeve të Minskut dhe nismën për të dërguar në lindje të Ukrainës një kontingent prej 20 deri në 25 personash dhe të gjitha strukturat ekzistuese në Luganska për shi policinë dhe gjithashtu autoritetet administrative e zbatimit duhet gjithashtu të shihen, pra zona duhet marrë në kontrol dhe pas kësaj duhet të zhvillohen sfidje demokratike. Kjo nuk është njërisi. Ne ju kërkojmë gjithashtu kolegëve tanë francezi pjesë formatit Normandisë që të shohin këtë situatë dhe të tërheqin vëmendjen e partnerëve ukrainas për këtë. Naturisht, kjo lidhet dhe me rezolutën e Kombeve Bashkuara, sigurimit të Kombeve Bashkuara, gjithashtu edhe argumentet që përfshihen që kanë të bëjnë me rikonsiderimin marrëveshjes së Minskut në mbështetje të kësaj qasje pramisht Ukrainës dhe kolegët ukrainas. Përmëndën Slavonian dhe ku ka pasur ndoshta zona ka pasur pastrim etnik, por kolegët Ukraina se kanë marrë këtë si shembull për të zgjidhur situatën e Donbasit.
pra situatën e Slavonisë. Unë besoj se nisma të tila janë të jetë papranueshme, dhe në qofë se Zoti prestaj ka do të vjoj të këmbë ngull për të marrë vendimet të reja, ne do të udhqemi nga rezoluta e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara që miratoj marrëveshjet e Minskut. Ndërkohë që sa i takon takimit të formatit të Normandis, mund të dëgjojmë shumë deklarata për Ukrainë, për çështje të tjera, mund të dëgjojmë shumë afate. Kjo është diçka e re për ne. Kemi thënë qartësisht që duhet të punohet në kuadër të në formatit të Normandis si një vijim i vendimeve që merren në kuadër të marrëveshjes së Minskut. Janë marrë një sër vendimesh të cilat mund të zbatohen vetëm nëpërmjet grupit kontaktit ku janë të pranishëm të gjitha zonat. Gjithashtu duhet zbatuar detyrimet të cilat janë parashikuara. Ndërkohë që në Paris u hartua një dokument që trajtonte detyrimet që duhet përmbushin palët në teren. Forcat duhet të mos angazhohen apo të çangazhohen për gjatë linjave të kontaktit, por ndërkohë që pala tjetër nuk ra dakord pra për këtë marrëveshje e cila kërkon mos angazhim të plotë të forcave dhe mjeteve. Është diçka që ne e shohim shumë shpesh, megjithatë shpresoj fort që udhëheqja Ukraina se do të jetë në përputhje me fushatën dhe premtimet e bëra nga Zoti Zelenski që do të veprohet në mënyrë që të mos minohet procesi paqes në lindjet Ukrainës. Nuk kam dëgjuar asgjë lidhur me takimin e formatit të Normandisë. Ca kolegë thonë në prill, disa të tjerë thonë që duhet mbajtur në këtë muaj, me gjitha të ju kam thënë se cili është shëndrimi ynë. Ne do të diskutojmë këtë vetëm kur gjithçka për të cilën është rënë dakord në Paris të përmbushet për të shi normalizimin në teren dhe zgjidhjen e çështjeve politike dhe të tjera e ndreqen e apo vendosen e kushteve për statusin special të Ukrainës në legislacion. Kjo do të ndodhë vetëm gjithashtu së dyti kur të hartojmë një dokument e të nënshkruajmë në mënyrë që të mos ketë përpjekje për të minuar marrëveshjet që tashmë kemi arritur. Pra, historia e mos angazhimit të forcave dhe mjeteve që duhet të përmbushet për gjatë linjave të kontaktit, por Zoti Zelenski hartoj nga e para apo ndryshoj projektin. Të gjithë janë të vetëdijshëm për qëndrimin që ne kemi dhe do të udhëhiqemi nga ky qëndrim sepse është vetëm mënyrë në cilën mund të sigurojmë progresin, sepse përpjekjet për të bërë një hap para e dy hapa pas është diçka që krijon shumë pengesa për ne. Thank you for your faleminderit për pyetjen tuaj. Imagjinojeni nëse do të dilja me një nismë të re pasi kemi marrëveshje, formate, formula. Nuk mendoj që na duhen nisma të reja, na duhet zbatimi i atyre që kemi. Dhe ajo çfarë sjellim nuk është një nismë re, por puna për të nxitur zbatimin e asaj çka aktualisht ekziston. Unë besoj shumë fort se në qoftë të se vijojmë të shpikim gjëra të reja, ndërkohë që nuk zbatojmë atë çka kemi, do të vazhdojmë të shkatrojmë besimin apo fidanët e besimit që kanë mbirë nga një progres i vogël disi e nuk do të ndërtojmë besim. Unë
përgëzoi presidentin Zelenski, që po ecën përpara me shumë kuraj, e po fillon që të jap rezultate në shkëmbimin apo lirimin e robërve, të përgosurve, dhe unë mbështes çdo hap në drejtim të zbatimit të marrëveshjeve dhe të formulave dhe të formateve e vendimeve në kuadrin e tyre, sepse në të kundër, siç e thash, të gjithë atyre që nuk duan të bëhen përparim, apo nuk ju pëlqejnë që të bëhet përparim, apo quajnë si të doni, do t'u jap argumente për të thënë jo. Nga ana tjetër, besoj që kur do herë që ka vullnet, ka rezultate, ndaj me vullnet të mirë, e me një proces të ndërtimit të besimit, ka shumë në mos gjithçka për të cilën mëse shumë ti është rënë dakord në dokumentet e rënë dakord nga palët që duhen zbatuar e që janë të mira për të ardhmen. Kjo është ajo çfarë do të thoja. Kontributi ynë do të jetë në këtë drejtim. E siç e përmenda, u përpoqa të përsëris. Për ne është me rëndësi të bëjmë më shumë për njerëzit e zakonshëm, ndërkohë që të mëdhenjt përpiqen të zgjidhin gjërat e mëdha, me cilat jemi shumë të lumtur të ndihmojmë, por nuk mendoj që kemi kapacitetin për t'i zgjidhur të vetëm, apo nuk kemi më shumë kapacitet se çka kanë ata për t'i zgjidhur. Por nuk duhet ta harrojnë se ka njerëz që jetojnë, ndërkohë që ne flasin ditë për ditë dhe që ju duhet të vuajnë, dhe është turp që në botën e sotme, në kontinentin e sotëm, njerëzit vuajnë si të lënë në mes të askundit, të harruar edhe nga Zoti, jo vetëm nga njerëzit. Ndaj, kjo është ndoshta ajo që mund të adresojmë e të sigurojmë që ta çojmë përpara. Denata Shkodrani, Televizioni Publik Shqiptar, Zoti Lavror, Zoti Rama, sa ndikon kjo vizit marrëdhënien midis dy vendeve, Rusisë dhe Shqipërisë? Faleminderit. Është gabimi i fundit që do të bëja të flisja përpara teje. E thash tashmë në hyrjen time që ne do të zhvillojmë marrëdhënie sa më intensivisht që të duhet, por është pala shqiptare që vendos për të përgjigjur këtyre pyetjeve. Megjithatë, zoti kryeministër përmendi detyrimet që Shqipëria ka kërkuar NATO ose Kryeqytetëve të Bashkuara të Amerikës, sidomos si aleate e tyre. Ne i njohim qëllimet e Shqipërisë për procesin e antarësimit në BE dhe kuptojmë që është një realitet politik. Megjithatë, ka shumë shembuj dhe besoj se Shqipëria që mund tjetë një prej këtyre shembujve ku detyrimet e ndalojnë krijimin e marrëdhënieve të mëtejshme, qoftë edhe përfituese të ekonomisë, tregtisë, që do të lejonin zhvillimin e kontakteve në fushën humanitare, kulturore, kështu me radhë mëtej. Këto marrëdhënie qinësie e të mira nuk shoh asnjë arsye pse të mos zhvillohen. Unë do të shënoj në CV që kam korrigjuar një herë zotin Lavror. Nuk janë detyrime, është zgjedhje. Ne nuk jemi në të njëjtën linjë me aleatët tanë të mëdhenj në NATO dhe BE, sepse jemi të detyruar të bëjmë, por sepse zgjedhim të bëjmë. Askush nuk na detyron. Zgjedhim ta bëjmë dhe jemi krenarë që i përkasim kësaj familje e të madhe. Korrigjon për kthyesin, jo mua.
Ah, e sheh, pra. Fantastic to, fantastike. To remember this and që to escape, ta mbaj parasysh këtë dhe që të korrigjoj pra këtë gjë, ne kam bërë në përbëjtje me parashëm ministër, kështu që kur bëhet fjalë për marrëdhëniet me Rusinë, nuk është sekret, është fakt që marrëdhëniet tona janë në një nivel mjaft të ulët. Mu tha nga ambasadori rus për para se të vija këtu që Shqipëria është vendi i vetëm në botë që nuk kam pasur një telefonat midis Tiranës dhe Moskës qysh prej shumë vitesh, thaj, por ma mundja e qysh prej largimit Stalinit, sepse kur iku Stalini, ju lam dhe ne. Për t'i mbetur besnik ati dhe ideologjisë të ti. Kjo në fakt tregon gjithë shka. As një telefonat e lëre më vizita e takime. Me gjitha të, kjo mund të trajtohet sepse sincerisht nuk mendoj që Rusia është armik për askënd me të cilët ne jemi përkrah. Në njëherë është konkurent kërcënues, për jo një armik. Prandaj kemi shumë gjëra që mund t'i shohim pa pretenduar, të ndryshojmë themelet dhe pa pretenduar që Rusia të ndryshojë gjërat e veta themelore. Ne jemi të qartë për këtë, Rusia është të qartë për këtë, dhe kaq. Por sigurisht ne do të përpiqemi dhe së fundi, në radhë, por jo nga rëndësia, të kemi raste të takohemi sërish me ministrin dhe të vazhdojmë të lexojmë së brendshmi enciklopedinë e punëve të jashtme të Rusisë. Është një privilegj që jo të gjithë e kanë, kështu që faleminderit për këtë. E nderuar zoti kryeministër, kur bëhet fjalë për telefonatat, me gjas, ajo që par ju përmëndet, reflekton në gjërat reale, por sa e takon në takimeve personale në 2004, me njëherë pas ju e mrova kryeministër, bëra një takim në Tiran, e më pas nënshkruam një traktat miqësie dhe bashkëpunimi me ministrin e jashtëm të aso kohe, nuk u ratifikua pasi pala shqiptare e Lamonjan të dokument e harroj, por ekziston, është gati dhe ne mund ta bëjmë efektiv në mënyrë që të kemi parimet qartë atë marrëdhënieve tona. Me që të jam i sigur që do të komunikojmë për gjatë të viti në përmjet telefonit të do të diskutojmë që është jetë e ose bëjës, jemi të gatshëm për këtë. Në fakt, telefonatat që thash që nga Stalin nuk janë bërë, por do të bëhen me ju, do të vazhdojmë, pra do të vazhdojmë komunikojmë. Më lini të them, po, ka pasur një marrëveshje, ka pasur një marrëveshje të nënshkruar midis jush dhe udhëheqësit sotëm të opozitës, sepse ka qenë ministër i jashtëm i asaj kohe, por më duhet që ti mbetem parimet që diçka që është nënshkruar nga qeveria e më parshme, naturisht që nuk është se nuk duhet të pranuar nga qeveria aktuale, kështu që kur të kthehem në vend, do të shoh me kujdes e do t'ju dëshmoj që unë them çfarë bëj dhe bëj çfarë them. Russia Today. Zoti Rama,
Ju drejtohem juve, ndoshta nuk është vërtet një pyetje, por diçka që do të doja të kërkoja, apo t'ju kërkoja. Në Estoni, qeveria pëndjek qytetarë që punojnë për agjencinë ruse të informacionit, është Sputnik Estonia, pra është pjesë e agjencisë federale Russia Today, Rusia sot, policia dhe qeveria estoneze, që është në fakt nga një vend evropian, bashkimit evropian, ka interpretuar ligjin për sankcione që deklaron qartësisht se kush është subjekt. Estonia e ka vendosur Russia Today në listën e këtyre sankcioneve dhe përpara përfundimit të 2019-s, pra para fundit 2019-s, ka dërguar letra për qytetarët e Estonisë duke ju kërkuar që të gjitha marrëdhëniet e punës me qytetarët rusë të ndërpriten, në të kundërt do të dënohen. Pas kësaj, qytetarët tanë kanë qenë subjekt ndërprerjes e këtyre marrëdhënieve e kontratave. Pas kësaj, policia mbylli zyrat, pra pas kësaj nuk kishim më zyrat. Në vjesht, Estonia, shërbimet speciale të Estonisë, detyruan bankat që të ndërprisnin të gjitha transakcionet, nuk kishim paga pas kësaj. A mund të merrni në kontrol të situatë pas kësaj situate? Nuk mund të quajmë më Estoninë si një vend të lirë demokratik. Ndoshta për këtë informacion që ne kemi, pra faleminderit shumë. Në fakt është interpretja që më kërkoi ta merrja situatën nën kontroll. Tha që ishte vetëm një mesazh. Po. Por ajo thot në fund, merre situatën nën kontroll, më thot mua. Jeni në kontroll të gjithçkaje për këtë vit. Mirë. Do të doja, por jo, nuk jam. Më mirë edhe për ju, ministër, që nuk e kam diçka në kontrol. E dëgjova gjithçka që ju thatë. Është diçka që nuk hyn në sferën e mandatit tim, por sigurisht do ta mbaj parasysh, dhe ndërkohë që u prezentove, më kujtua që Sputniku ka nxjerrë shumë lajme të rreme për Shqipërinë. Por nuk ju ka ndodhur asnjëherë, ju nëse vazhdoni ta bëni një gjë të tillë, nuk do t'ju ndodhë asgjë. Kështu që së paku më besoni për atë çka unë kam nën kontroll, mesazhin nga Shqipëria, Sputniku respektohet tërsisht edhe kur jep lajme të rreme më shumë se sa lajme reale. Kjo është përgjigje ime. Unë jam Muhamet Veliu nga televizioni Top Channel në Shqipëri. Shkëlqesi, Ministër Lavrov, në fillim të kësaj konference shtypi, ju përmendët Kosovën. Do të doja të dija nëse Rusia ka ndonjë arsye të re për të mos njohur pavarësinë e Kosovës. Ju jeni diplomat i mirë njohur, siç e përmendi kryeministri. Nga këndvështrimi juaj, sipas përvojës suaj, a mendoni që një ditë Rusia do të njohë pavarësinë e Kosovës? Dhe për kryeministrin Rama, ne e dim titujt e kësaj vizite, pra e dim qëllimin kryesor të kësaj vizite që është Ukraina, por duam të dim që gjatë takimin me ministrin Lavrov, a ka pasur një kërkesë posaçme në raport me vendin shinjë Kosovën?
Do t'i përgjigjem pyetjes suaj, do të përpiqem t'ju korrigjoj pak sa. Ju pyetët nëse unë mund të mendoj ndonjë datë kur Rusia do të njohë Kosovën. Nuk është, pra, është ajo çfarë përmendi kryeministri, që duhet ketë zbatim të asaj për cilën bie dakord. Ky është qëndrimi ynë në raport me Kosovën. Ka një rezolutë, rezoluta 1224 e Kosovës, e cila është miratuar. Ka një sër marrëveshjes të arritura midis Beogradit dhe Prishtinës me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, na përfshi krijimin e Bashkive Serbe, asociacionit Bashkive Serbe në Kosovë, dhe krijimi i kësaj do të ishte një hap më përpara për të siguruar për respektimin e të drejtave të atyre serbëve që jetojnë në Kosovë në enklavat serbe. Marrëveshja është arritur së paku 6 vjet më parë. Prishtina refuzon që të respektojë detyrimet. Dhe ne do të pranojmë çdo zgjidhje që është e pranueshme e që arrihet midis Beogradit dhe Prishtinës. Ne e promovojmë të dialog, por për fat të keq kolegët tanë nga BE-ja, të cilët kanë vendosur të jenë ndërmjetës, e kanë arritur disa rezultate dhe atë që unë përmenda, nuk kanë arritur të sigurojnë zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Megjithatë, kam ngul që kjo të çështje do të zgjidhet në bazë marrëveshjeve që janë arritur dhe asaj çfarë është miratuar në Kombet e Bashkuara. Po, diskutuam rreth kësaj, dhe si që e shihni, po flasim për këtë edhe me ju publikisht. Dhe për këtë çështje jemi shumë larg, duke qenë se qëndrimi ynë është shumë i qartë. Unë mendoj se është në të mirë të gjithë kujt, edhe të Serbisë, që të njohë Kosovën siç është, dhe sigurisht kjo nuk përjashton, në të kundërt, ne e kemi mbështetur gjatë gjithë kohës dialogun, pajtimin, gjetjen e mirë kuptimit për ta arritur realizimin e kësaj njohjeje, por jo duke nisur me parimin e gabuar që kjo njohje nuk ka ndodhur asnjëherë, sepse kjo është ta nisim nga një pikë ku nuk mund të ecim përpara. Po, është e vërtet ajo çfarë tha ministri, që ka pasur shumë aspekte të dialogu të materializuara në marrëveshje, të cilat nuk e kanë parë dritën e realizimit, e të realitetit në sa i takon zbatimit të tyre. I shpjegova ministrit se na duhet të rinisim procesin dhe të kuptojmë, sepse kur bëhet fjalë për marrëveshjet, unë besoj se palët blame on each other, as always. E fajsojnë shumë njëri tjetrin, si për herë, por nuk do të hyjë kësaj. Për të thënë që pala serbe nuk ka përmbushur marrëveshjet e kështu me radhë, sepse kjo nuk ndihmon për ta përmbyllur. Unë do t'i thoja ministrit opinionin tim që vullneti i njerëzve nuk mund të jetë me standarde të dyfishta kur bëhet fjalë për të njohur ose për të mos njohur atë çka vullneti i njerëzve sjell në jetë për popullatat, dhe për një popullat si popullata shqiptare në Kosovë që ka jetuar
of none state that didn't choose to be with and sundimin e një shteti që nuk e kishte zgjedhur për të qenë aty, të një diktaturë në bazë, nuk e shoh se pse apo arsyen pse të tjerët kanë të drejtën që të ndahen e të kenë shtetit e tyre dhe Kosova të mos ta ketë. Megjithatë, ky është kapitulli tjetër i enciklopedisë. Faleminderit. Pra, le ta përmbyllim këtë konferencë tonën për shtyp. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj.